Po, Kur erdhëm, kur erdhëm, do thot, ishin katër vetë përpara, tani ish Agimi, tani unë. Mas tij. Ishin edhe një 70 ushtar për mas. Këtë tri. Edhe kur mrrinëm bash në quk, në krye të asaj kodrës, qukut, sërbët ishin poshtë, në vatë, po na nuk e dishëm ku, po. Se ishe zjarm i madh, ishin dy anë luftojshin, me tontë, atëherë ai sërbi, dikush pi tyne na pa nalt, mitraloj, me mitraljoz, ramë na krejt. Ushtria edhe ramë tokë, po për fat s'e rroki kërkon. Do ushtarë vraponin pi onës tjetër, tha, Bilim Agimi, sa ishëm ra, ta këshyra, ta kush janë. I këshyra, tha, në bazë të ku kanë tonë, ata vrapojshin cikcak, edhe, po, po. Ju afrojshin frontit. Tha, tontë janë në bazë të teshave, a mblej mos vokës, ishë larg. Mirë. Tash, ata katër që ishin përpara, ata u rrasën menjëherë në pisha. Agimi po ta po shkojnë atë kë ohu i madh. Unë nisa është nalë se ishe ledina të tash, po, po këta të mos po i pisha. Ai e thirrke Lonin. Një komandant Lonin që as nuk e njoh, ish i lëvizës ai. Megjithëse këta të lëvizës bojshin nofka, edhe në që të në në bojshin, në të bojshin nofka, edhe sot asaj ditë nuk di as kush kej. Edhe mirë. Po? U kthym, mi në pisha. Bore ishte madhe. U kthym mi pisha, zjarri ish i njëjtë, megjithëse ata tash me spjegua çfarë zjarri do ku. Ja, s'ka problem, s'me s'na merr ku për zjarr. Po, do ku se... Si ndodhi vrasja e Agimit, a unë... E tash, po. Po. E tash ti, do, në atë interval, se herë kishke zjarr të madh, herë kishke po. zjarr të vogël, herë... A vro që aty a pak manatona, si ndodhi? Qaty, edhe tash ti tash, kthem. Po. U kthy. Tash rrim pas peje. Tash nuk kisha më me shka, pos me trup temin mbrojt, kish element mbrojtje. U nis mas meje, edhe masi u nis mas meje, u nal. E i kërë dhe lidhën e thërke atë Leonin. Edhe që pika ajo, ku mi që pika ajo, edhe në atë nervozë, edhe, ku janë sërbet, ai thekim pisha. O, kallza ama një orientim. Një orientim. Po. Ai edhe zërë si shkon në oferë, edhe në frontit, po i shkon shumë larg. Edhe asaj nuk e di, po nështë edhe qërë, ai nuk ish oficer tash. Po. Ai nuk e di ka është orientimi. Dy, tri here, që shke njëni ngu në borë, radiolidhën në dorë. Të fol, e ktheva krytë. E ktheva krytë, edhe mi bërtit, edhe i bërtita fort. Që hes mas meje, leje! A beso që natë sëne betisë lofin krejt, dhe që më shkoj përski kresë. Përski ftyrës, tasha më goditi, mua goditi, pa sigurisht Agimi se e po të forë në radiolidhje, se snajperi goditi. Edhe që shke ashtu ullë, do të njëni ngumbur, të folë, veç kërë e poshtë mirë. Kërë goditi, i dha zorë që më kom. Tha më roki, me që sill njerë, ra. Qa nga vrapovën, me njerë. Edhe pse e rosh, u që shpejt, e kapa për gjoksi, Radiolidhën n'dorë, e ngreja shtina në pisha. Dhe më unë ka vdek, komandanti Agim Ramadani ka vdek në front luftës. Po, në front. Po dhe se ka, dhe me thonë, ka njerëz që të jo. Shka ka njerëz, ne i dim ato punën e njerëzve tonë. Po. Edhe e ngreja shtina në pisha, në pish e pteta për bore, se pisha tash ishin interesante ato, ishin sikur istikome për neve. E di se në mes nuk ish borë, ish tokë, a bora në altë ish qaq e madhe që zatet kënë degë. E shtina pisha e pshteta edhe shpejt e shpejt e jeka thikën e tij, se unë kisha thikën ushtarake. Ai kish një thikë mirë. Ja prejta tesha që ja prejta këtë onës, ja poshtë gjak, e din? Kur ja prejta, e poshtë në kra, këtu si kur pufk. A, thash, plak dalëse. Te e qela kënejna, Ai veç, o, me s'di, se di të vikot, me s'di, se di, se që po të qeli, që po të, e kapi kesh, se i kish kap këtu, në krah, i dulko. Këtë ja kish përshkru trupin. Diq, ma për të nuk di që me përshkru atë at aks se le që më dhimt atë që i kisha komandant, i kisha shoq. Po tash ish edhe friga që mos po, mos po shpartallohet ushtria. Po e vërtetë se ka qenë, po. Po dhe, diq komandanti, po. Edhe pse ish komandant operative, nuk ish komandant i përgjithshëm. Dhe, diq, mm -hmm. e lash, veç e pshteta mirë, e lash. Edhe dola prej aty, të flashke, po mo, s'ish interesant, ma, po mroka, po mroka. Po. Para meje ish Shefqeti, Shefqet Dukagjini, nuk di që ka pas mbiemnin. Para meje. Tani u vendosa unë, tani ata katra që, po këta 7 a 8 kishin menë mbrapa, kishin ikë, ma që këtë ka voda, ata që faktikisht nuk e di ata a kanë ikë, a janë aty. Edhe fillum. Shefqeti bile m'i bërtit të thash, mos qit, po këshyr se ku janë, se s'e di shumë ku. Moment e posh, që e fati. E posh një ku ndroj vend, pozicion. Që shpejt ndroj pozicion, që e posh visi hije. E ajo bërtitë tani. Me një zo, ku gjithë madhë, që i shkijet koka në stom vodës. Mm. Hap një zjarr.